Po, për të ardhur të kjy deduksion, duhet shohim të shkuarën. Ne kemi parë që në 2017 dhe në vitin 2021, Rama, kundështari Berishës dhe i Bashës, ka përdorë një retorik dhe një mesaj politik i cili ishte në qofë se votoni Bashën, keni votuar Berishën. Pas ta ka thënë në qofë se votoni Bashën dhe Kryemadhin, keni votuar Berishën dhe Metën. Pa. Dhe në të dyja raste që Rama ka përdorë këtë mesaj politik, Mesa duket ka funksionuar ta i ashtë të qojtëru i elektorati gri, pra të të pavendosurit, dhe Rama ka fituar. Pra nën kuptohet që Berisha dhe Meta janë ata që i prishin punë opozitës për të afruar votat të cilat janë të pavendosura. Sën këtë, Ramës do i intereson të shumë që tanit mos kishte më përbal një figurant si Basha, të cili t'i kujton të berishën që kishtë nga mbrapa, por ket veta të ketë vetë atë gogolin në thonjës da, mm -hmm. si që trejtona i, që t'ju thotë shqiptarëve tani keni doktorin, i cili ndryshën nga 2017, 2019, 2021, tani është 2024, 2025, 2026, 2027, 2028, 2029, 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 këtë, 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 që është tani më edhe 2029, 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 njeri u që intereson më shumë që ta ketë edhe dejure berishën dhe ta, ta mundi që ta bëj pastaj që edhe brënda partiz demokratike të plasi shëri math që edhe, edhe me ty humë bëmë e këshume radhë është rama nga nga tjetër janë sondajët të cilat si nga ana e, e partiz demokratike që bëjnë sondajët të brëndshme edhe nga mediat të tjera nga, nga njërës të fushës që bëjnë sondajët të regojnë që sot që flasim për dë, e Berishës dhe PL e Metës të dyja bashk janë minus 130.000 vota lërgramës, ndërko që basha kryo madhi ishën vetëm 30.000 zhjetet e të fundi. 30. Pra hendeku është të me 100.000 vota dhe bashkit maksimale që mund të marri doktori sot, si pas sondajëve, janë 14.000. Prit, të kë, këtë deduksion që bëjmë, se dhe mos referuar sondajëve, 100.000 rrethë, po e rëmbullakos, rreth 100.000 vota diferencë për bëhet sepse um, është shtuar elektorati gri? Disa arsue, një arsue sigurisht që është ndarja përqarje e partijës demokratike, nuk mund të amohojmë pavarësirë se doktori ka sot mbi 70% të partijës demokratike, a i 30% që i ka kostot e veta. Mm -hmm. Mund t'jenë 30.000, mund t'jenë 20.000, mund t'jenë 50.000. Pa. E para, e dyta është që është ja e elektoratit gri, i cili kur she bashk, aqë më tepër kur she bashk, berishën dhe metën, ka një loj tutje. Sepse këtu, fatkisisht, kemi të bëjmë me pes personaje politike në 32-3 vjetë. Dhe kur Në 2013 menduam me që doktori mm -hmm. e mbyllit ciklin, si që kanë mbyllit dhe shumë burra shumë herë më të mirë se doktori në mbarë botën ciklin politik pasi kanë humbura ku di nëse qfarë, ose janë lërguar vetë. Menduan se do kishtë një ripër -ri të rritje, fakti që a i rikësehet dhe gjitha në gjarje që ndodhin, me non grata, me historira dhe parelemrimi djeshëm i kryu ministrit, mos arrojmë ka bërë një parelemrim që nuk mund tjetë blofë, kur tha që shumë shpet do kemi një non grata tjetër, Për këtë bëhet fjalë, mos bëhet fjalë për Ilir Metën?